Po s'kum dalë dhe se më kanë kun, hajtë keshu në olën i natë, keshu ktheva që i erdhe dhe hajtë i lumë borë, si borë, zutë në lumë, edhe ti po më dukët në krymë këhi poshtë në zatë. Qërë baco, qërë mirë, qatë gojle, qatë marakë shkana i ke bon, kur halas të bojnë? Edhe dije, dije ti pëthu, jëm kanë dikun, dikun. Ti pëthu, mirë për veti. Po gojle në thunë se ke pasiq këna ko që jemi bo marakë. Mos të bën vaki mo, me na bën fët fët, edhe me na ikë qështu na për dynjohen, mos me di që ku ji. Se halë kul na unë këtu. Po e di bas, e di. E di që kul është i halë, po. Po shka? Hajde, që t'ja timi, shka? E di, shka me thonë bas, për shetë që shem bon, edhe që shem kone, edhe kënë qëfar dhe gjem orti, po më shetë vetë bas, edhe po më vjen, po më qërtën të gishtin unë, po më ashtin të më bërti. Po shetë, zotin mëre bas, duhet me qërtu halë ma shumë. Halo, ma shumë duhet me të qërtu. Ani, bani. Ja morë. Se jo, ne dhe me në thonën, më halla e qëbat, qështu, qështu, hajtë qëri fëti punë të tua, se të bas, le, lafët e qëbanë me porë, zutin e lëmpa, hajtë, kesh dula, hajtë, në natë kesh dula, u këthej. Hajtë, opa, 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 E di ogja fort mirë, edhe baba ju të di fort mirë, edhe ingja ju të e di, kusherina ju të e di fort mirë këtë punë që, qashtë të është kur po zuti, po duhet paqore me pas kjo një robë shpi. Edhe ata, duhesh me bon men për shka, ti vetë duhesh me bon men. Po që të heso baba me hupe vlodi për një grullet a hupe.